Ti tani Do natë të natë. tham ky se ky kështu bën, thash që servili Samit Po, ky është, jo, këta e- ky çuni shumë shumë i mirë. E kam parë video ti. I ka dil për ato po tham. Lare çunin më. Kur janë live thua ti, jo po se njoh këtë. Se njoh këtë. Qa ke më gjysmake, qa ke më? Po, qa Qa ke qa do, do tham, qa do. Po si do famë, unë 2000 veta ti 800 do famë dhe ty? Ata, thuaj bravo, të lumt. Po servili Samit, qa do re? Kush është Servili servili Samit. Samit? më? Servili Samit. Po dale çika drejt, dale. O çun, Shoja, përshëndetje po, një herë. Si jeti? Mirë, faleminderit. Nuk njihemi ne, po rrime lare me çuni rahat, lare çuni Nga, rahat. nga jeti, qa je, si e ke emrin? Jo, qa jam atë e din tërë si qa jam unë. Po ta bëj po ta bëj follow herë. Po si je, nga je, ku që je? s'ka Faleminderit, marrë. jam nga Lushnja. Po Nga nuk Lushnja? merre me të nga Lushnja. Të tre nga Lushnja jemi. Nuk merre me lojra, me asnjë gjë, nuk më njeh njeri për kështu gjëra. As unë s'merre me lojra. Po tash je ti s'di si me të drejtu, të si e ke Po, Dori. qa do ti? Dorina. Lorina, o Lorina. Me të bëj Dorina. pyetje tash se je femër vet. A mendon ti se kjo kiçja ka ikë nga mend ti Kjo ti degenerume? Atë që më ka bërë sot kjo kiçja mua për atë zot që është lart me atë që më ka bërë sot kjo kiçja nuk është në rregull. A mendon që është tipe degenerume apo Atë se mendoj se nuk e di. po as duket femra? Ta dhiu, ta dhiu, ta dhiu, o servili Samit. Moj ti budalla e shef emrin ti Grenc Visha Servili Samit. A je këtu ti apo? Servili Samit je, zemra, servili Visha, ati. je me mbje, pse është me mbiemër Visha, është me Visha, më qa do tani? Jo, jo, ka bërë atë emrin e mbiemrin e Aleksit ky. E, sa i poshtër! Po pse? Aleksi është shoku ime. Mirë, po për çfarë jam Servili Samit je? Për çfarë? Je servili Samit se futesh live flet për atë. E mbron atë. Për Po se? mirë, ma, po një sekund me një sekundi, po mirë ma, ku në qofë se futet live me atë dhe fut, po mirë ma normal do lek çuni, çalli keti, ja si ajo ana ta fili atje. Servil pra është. Pse është servil? Servilesh. Të serviloset aty. Qa të thamu në vlla? O ti Dorina, Urdha. në respektin më të madh. A më lejon t'ja qi rob kiçën një herë para se Jo, të jo, jo, ato Edhe bëfsha. unë ty, edhe unë ty ku ti Jo, se e di, jemi shumë me nerva sot, vape madhe, Ka gjitha mundësi gjëra. të lejon t'ja qi rob herë dhe t'ike, po t'ja lej t'iki kështu pa Jo, ja jo, qi. lare, lare, lare më mirë, me respekt. Mamin e ku ti kesh? A, kiçe mbylle tani, lare Ma çuni. gjen belaja me kurva s'po na lera, apo çfarë ke më Servili drejt? Samit, o servili Samit. O, Ku dhe ti, e, shiko me respektin më të madh, ti je shumë çuni mirë, dukesh që dukesh që je çuni mirë, lare, lare, ik më mirë. Po po e lej, po çfarë ti bëj? Lare, me nderose mund ta po ik. Çfarë ti bëj? Jo drejt, këtë drejt as nuk e qi do se i kisha kapë, i kisha qi, po No, jo, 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 kështu jo. Me vend dorën, me vend dorë, Samit. me vend dorën këtu, kjo është si del surrat tjetër këtu para dhe dorë. Vë dorën para. Samit. Ku e ka Vë dorën para. Samimin? Ku e ka një këshilli? Për respekt, do ta bësh një gjë për respekt, nuk të kam bërë asnjë gjë. Po s'kam gjë me ti, ti je rregull. Atëherë, të lutem, më mbyll. O, kishe do dali, do ta rregullosh live-in tani. Hajde tani. Po me çfarë merresh ti përgjithsisht kështu o, Dorina? Unë merrem me punë shtëpie, rris kalamajt. Pse a ke fëmijë? ë? Unë kam tre fëmijë, i kam të mëdhenj. Shyqyr Zotit. Edhe punoj për momentin jam, më thënë, në pushim, po punoj në pastiqeri, pastrim. Bash me jetë. Po çfarë je ndame ti? Po. Ma mori menja. Unë kam tre fëmijë, kam 12 vjet me fëmijët, i kam pak a shumë të mëdhenj, as të mëdhenj shumë, as të vegjël shumë, po jam. Mua se tash me që ramu, si ka mundësi vëlla që gjithë ju, po të fus dhe ty këtu s'njoh, mos ma merr për keq. Jo, jo. Gjithë ju që jeni ndame nga burrat, si ka mundësi që jeni gjithë live nëpër TikTok më vëlla? Po a kemi lënë kohë që nami, ç'a të bëjmë? Kemi lënë kohë që nami, ç'a të bëjmë vëlla? Po e di pse kemi këtë ne vëlla? Jepe Ja ta them unë. dorën këtu bravo. Jo, jo, ja ta them unë pse kemi lënë këtë kohën e namit. E di pse kemi lënë këtë kohën e namit, se nga ju që po bëjmë konkurrencë shumë të madhe, po heqim keq me gratë e martuara. Se gratë e martuara, se ti me të vërtet juve na shikoni ne, se për Live, shembull, live, live, mos u rrit. Dhe ke shumë të drejtë se si për shembull ne të ndarët me fëmijë jemi këtu, dhe po lam edhe nam, Kun live. e bëjmë me përgjithësi këta, nuk i vagisht, pa vangishte, por duke qenë se kemi një konkurrencë shumë të madhe, jo me gocat e reja, po me gratë e martuara. Të vi këtu në live. Na shpallu një konkurrencë shumë e madhe me gratë e martuara. Prandaj e kemi këtë. Na ka ikur mendja gjithëve. Qa thu, pse janë bërë gjitha kështu, ë? Gjitha, gjitha për zotin, i kanë lëruar nanën në farmacive me valium. I lërojnë nanën burrave nga ora të ekzistencën e Po nervit, a? është kur, më është debile, i vjen i natë, më rëp shtëpi, i vjen i natë. Po vjen i natë mua, mua po vjen i natë. Ku di ti për këtë këtë muhabetin e? Që po e vjen i natë. Po vjen i natë, më valla, se që kur ke hyrë servili Samit, unë ta thash, për qa e shami, se s'ka ka dhënë leka, s'ka qepa, qa ka Po, këtu. po, po, po. Po na t'japun karin time dhe thuj o Sami respekte. Ah, ore çun! Ik jepja. O, erdhi abuja. Ik, ik, Na. ik, ai, servil. A çun! Erdhi abuja më. Kush është abuja? Kush është abuja? O, ja ka shirop, qa ka bë? Ashtu dhe mbaje tani ta gëzosh. Ha mu tani. O, qia rop, qa Ha ka mu, bë? ha mu tani është Sami Dubai. O, ja ka qi motrë. Bravo, shef, nga mua e ke, nga mua. Ti, ha mu tani ti ja, ku e ke? Gojës. Qa ka bë? O, Derinës të dhe gjuan plaku, ja. Ja ka qi familjen me... O, qa ka bë, ka terrorizu venin. Ha mu. Bën kot, po barikar të këtyre ky barikar është. O, i ka qi rop. Për pak fare de... Për pa... E, për kaq fare dhe shka gjujt. Si sa u pre, si sa u pre, si sa u pre pjellë ropqe dhe shta heqi gjujti me vërtetë. Po ja, e di se ke po të pi rropqe, servil. O servil, o servil. Oj, nuk jam servilën, oj ropqive, jam i njohur, nuk jam servil. Servil, je servil. A e shef si iku, a e shef si iku fytyra bushtrës. Unë po bëj Ha? 100 k për ditë, unë po bëj 100 k për ditë, o Po kar. i shin kara, se i shin ke bën karin tim ti. Kush, po hyr shikoj live-it. Ku shikoj live-it? Pse Hape s'ke? renklistën tate, hape time sot. Unë s'kam lujt as i loj. Hape renklistën tate, hape time. O, sa kam qeshur, o tu shtoft jeta Abu. për zotin tu shtoft. Abu. Ndoli o abu, bëje punë. Pse Bëje ke punë abu. Qesh me zemër. Ju betoj mos e vdeksha kam qesh me zemër. Jo, E për zotin, e gjë këtu o çun. Unë të Ah. betoj me jetën e fëmijëve që i kam në rrugë sot, me po udhëtojnë, të betoj me jetën e fëmijëve për atë zot mu bë qefi, mendova se ishte vërtet. Nuk e kisha për atë O, zot. o Dorina, ngjoj sekond, se kësaj vjen natë. Për kokë të familjes, ky semi që thot kjo, pa, ja, ky ujë mu bët kancer, se robi s'ka jetë pa këtë. Me rob shtëpi, ngjo, gjithë jetën e vet, nëse Sami më ka gjujt mu më shumë se 1000 dollar në TikTok. Po unë e respektoj, e respektoj se është rob për të respektuar se i ka respektuar gjithë, s'ka bërë ndonjë gjë. Kjo më thot mos e E, di. ti bjeri, O, ti që do të them një gjë, jo, do të them një gjë, do më lejoni të them një gjë tani, të lutem shumë. Unë nuk jam as e një, as i- nuk e kam haberin fare të lojrave, nuk e kam Po, apo haberin nuk ndalet fare. me. A? Jo, jo, po fol me Abu. Nuk e kam haberin kiqe, do të them një gjë o kiqe. Në qofë se një njeri do ta respektoj, do ta respektoj dhe mua më erdhin live-aj. Dhe Po mua është ka servil ky, mos se Nuk të njeh mund, o kiqe, nuk mund të thuash një sekond tani, jo, këtu s'të lau, se bën si ajo tjetra ti. Nuk të lau këtu tani. Nuk mund të më thuash mu ti lëpirë se Samit se erdhin live dhe unë e prita mirë. Pse mos e pres O, mirë? Dorina, ka faj kjo, ka faj kjo se Ai Sami ka faj kjo se i ka lënë njerëzit. E ç'a bën kjo tash kjo pjellë ropshe, shefja 2-3 tjerë që e shajnë, thot rrita përmenun gjithë ditën, thot inshallah po vjen te live-i. Po ka sa ka faj Semi që s'ua i shi rop këtu degeneroj, ju shi rop, mos hyni më në Degeneroj për mua, ko ai s'po ka byth, s'po ka bole, s'futem lart, do më Po më degeneroj mua. respekton mos se si Qa kam do di live me ty se do ti ti puthësh karin di live. E, kërë se po ja Oj, çove, ku i ka, po ja shi rop ku i ka, po ja Po, shi ma- rop ku i ka. Ma shkari. O byth këshirë, o servili, nuk më rangoj, nuk më rangoj. Nuk për gojore. O ti këto me këto gojrat. O ti me këto gojrat. E po kështu e do ky. Tani Po nuk mund ta shash një njeri, o ti goc. Nuk mund ta shash një njeri që s'ka bërë gjë. Jeni në Terezi apo s'jeni në Terezi Po është juve? rop shire më. E re. Nxje, o kiçe, nxirre pak mesazhin privat Samit. Nxirre, të të nxjerr. Ka mesazh. Nxirre mesazhin privat me Samin. Ka mesazh privatin. Ke, shifi mirë herë, shifi herë mirë. Unë mesazh me Po, Samit. po, hapi herë mesazhin privat, nxirre herë. Ore jemi follow, po nuk kemi. Hapi herë mesazhin më, byth shire, hapi herë. Shife me Mami thot hapi mesazhet. Shife herë, shife herë mirë mesazhe privat. A ke s'ke? E, kare pirdho, për çfarë ke bërë visha? Për çfarë ke bërë visha? Për çfarë ke bërë visha? E ka parë për qef, e ka Gjo parë. e gjo. Unë Aleksin e kam shok rrit nga mëngjesi ndar. Para se me pas visha, e kam pas Abu Greca unë këtë djeshti. Nga Sami. Ke ke bërë visha? Për çfarë ke E bërë? kam pas Abu Greca, sot jam Grec Visha, nesër do jem Grec Braçi. Qa ka këtu? Ecre, ecre. Qa ka këtu? Pas nesër Grec Uka. Për zotin, këta mua do më këta mua do më fusin sherr me tërë dynjan. Jo, jo, zemra, shiko unë Aleksin O e kam ti, thënë. o Dorina, nuk të fut në sherr kjo se nuk është Sami, Sami këto e ma për me tall kari. Tash i do mërzitet Sami me ty se flet kisha, jetu tall kari ti. Jo, e, ma bari mua, ma bari golin sot muaj. Ma bari golin sot muaj. Pse? I hodhi për inatin që kam bërë live me këta i hodhi Ana Tafilit e Rovena Boshnjakut. Po jo, i ka shoqe ato, i ka Ka respektu. shoqe. Hiç. Jo, jo, për zotin i ka respektu. Jo, ma sot ma bari borxh muaj. Jo, jo, Rovenën e ka respektu. Ka gjithmonë shoqe Sami, hiç, se e ka është bërë goc. vetëm Jo, live. tash i Gjoni tash i këtu. Tash goc nevoj. Qa goce voja është ajo ora, tu qa njerëzit, gjithë qimë. Ma, ngopi sot mua ata. Po, duhet me një sekond. Pa bërë O, o ti po ta bëj follow o Dorin, Shumë faleminderit, ma kthe faleminderit. çik follow edhe dil pak veç më prit një minutë, mos e mbyll live-in. E nuk Me nuk demek, me demek, Dorina, sigur do ikësh ti dhe mua do mbjeri, është nuk sa bën servili me. Jo, oj ti kare, është të më çu Sami kërkesën, duhet me heq njëri nga ju me e fut atë, një sekond. Jo, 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 unë nuk thashu jam. Vi këtu, të vi këtu, Unë nuk jam për unë nuk jam për sfida për gjëra, me mua mos u ngatroni. Mos Jo, u jo, ngatroni, veç dil, mos u dil pak ballite. veç, dil pak veç, sa të rri pak me kiçe, një minutë e po vi direkt aty, veç dil pak veç. A, ti iki unë. Po, Okej, një mo, iki. minutë, mos fut njëri, Iki, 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 mos fut iki, njëri, një iki. minutë. Jo, më një iki unë. Vetëm mi hiqni mua, qafesh në këto budalliqe. Jo, jo, Një sekond. Më nxini se s'di të nxjerr unë. Jo, s'di me nxjerr, me po thjesht shtypet e lartë e X-i atje dhe ishe. Po, te X-i. Dale një sekond. Ah. Po futere, ta po më presion. Jo, dale, dale, Ky dale. do me tre veta më. Ik. Futere, po më bën presion ti mua me atë fute, po të vi me fytyrë ai. Pa fytyrë do ta injoroj si flas fare, po s'më doli me fytyrë këtu, nuk i flas. Dil me fytyrë, me fytyrë, mos më dil mua aty si kështu, dil me fytyrë këtu. Ua, bu çka Bën ka edhe jera, bën edhe jera gjestin me dorë. Po, dil, dil me fytyrë, dil. Jo, bane gjestin me dorë Bëre, edhe jera. bëj, dil me fytyrë, dil me fytyrë, ha, dil me Se, fytyrë. se se nxjerr mesazhin privat. Se nxjerr unë, ma çon. Nxire, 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 se nxjerr ky, nxire. Ha ma nxjerr mesazhin privat. Nxire ti, ti, nxire ti, nxirja mesazhin. Po ka Bash, mu mesazhe ma me çon, ma çon mua apo se nxjerr unë direkt. Nxire, ha, nxire. Po jo te ai numri që kam pas, ma çon Instagram se e kam tik atë. Nxire, nxire, dil me fytyrë një herë, dil me fytyrë, edhe flasim Po bashkë. kush je ti me pa? Hajt bane, bane gjestin me dorë edhe herë. Ore, gjesti me dorë dhe gishtin bryk unë ty po. Po hajt bane gjestin me dorë se për 5 TikTok a the ta marr ngoj. Nxire, ku e ke? Unë të thash 10, po t'i jap O, veç mos ma kërko. O, klysh Kosovë, i ka gëtë live. Ku i ka maru? Ka maru fondacionet. A ka maru fondacionet? Unë Ku të i ke thash 10, po t'i fondacionet? gjuj veç mos ma kërko. E, ku i ke Ose fondacionet? bash Allah, na të ka thënë me vërtet për 5 univers ta marr ngoj. Po për 5. Aman ma çoj, të lutem, të kam vlla, aman. A je kardero sa mi tregoj na thuj kiçe kjo je ti. Hajde ta shikoj, erë byth qir, o plak matuv, o plak byth qir, purrat kosovar qifsharop. A moj ti mos u bëj robshire, rrac kosovari. Çka ka kosovar? Po motre, ku tallesh Qa ka- sot për mua atyre? Kurve, Po, robshire. kurve, Qa o kanë- kush kurve, qa kanë ato që o thu rrac kush kosovari? kurve. Për çka kanë raca kosovarëve që thu rac kosovari? Po mirë pra shu e thash, ashtu e mendova se ky klush Po jeni robshira ju sa gjëja e parë që vjen mend, rac kosovari, ju më qifshar, çka ka raca kosovari? O zemra, ky është serb, ky është serb, nuk është Mos u kosovar. bëni kështu më ti se i qit motrën, një dy rac kosovar, çka kanë kosovar? Zemra se po të qirë, op, ti thuj motër qirë, o shurrat shkërdhyer, o kush je ti më Sami, hajde nxire mesazhin. Nxire mesazhin, kush se jam Bela Blerina, unë o Sami. Se jam Oj Bela mos, Blerina. oj mos përmend emra, oj ti kiç, rri mirë po të për Ku e kokë. ke Samin ti re? O Servil, Ja, se- ku e ke Samin ti re? Ku e ke Samin? Sami, jo, Servili Sa, Servili Samit. Ha, Jo. Sami, ky është Sami, byth Ja, qiri. pra, duro. Ky është Sami. Duro se është tu ma çu mu privat. Ha, Ja ta po pres pra. Po Po, pres. po aje tu ma çuj çik në Instagram. Pra nuk ka se i futet gisht dhe bytha, nuk ka. S'ka. Ky është Sami Dubait për gjithë shqiptarët që ta dinë kush është Sami Dubait. Tu na bë kështu si, hajde një herë me fytyrë, hajde një herë me fytyrë. Oh, big man! Ti që syzet pastaj flasim. Ok, ça të bëj pyetje tamam. Ecëre, ik dhe ti, ecëre, ti për jashtë dhe ti, ik, rri me Samin atë et. Ik, do Shna gjetë belaja me ropshimat e bo.